Prindëri që kanë fëmijë me probleme në të folura, ankohen për mungesën e logopedëve shqiptar në për institucionet shëndetësore. Një nën tregon se si është dashur të ballafaqohet me probleme gjatë vizitave tek logopedët Maqedonas, pasi që vajza e saj e vogël nuk ka mundur të kuptojë mjekën logopede, si dhe të mësoj shqiptimin e shkronjave në gjuhën shqipe. Për fat të mirë, momentalisht është një logopede shqiptare që më vjen shumë mirë, që është që e kanë punësu momentalisht, edhe kemi fillu që një 3 muaj, do me thonë para sajna kemi qenë me logopede Macedone, do me thonë startin e gjuhës fillimit, vajza fëmijët tanë e kanë bënë gjuhën Macedone. Tu i pas logopedet shqiptar diplomuar, tu i bredh rrugëve. Për këtë arsye, studentët shqiptar të logopedisë ndërmorën një nismë me vetëjake në qarshi të Shkupit. Veç kësaj, sot është dita europiane e logopedisë dhe studentët e panë të nevojshme të informojnë prindërit në lidhje me parregullësitë që trajton logopedia. Ata u shprehen të kënaqur me praninë dhe interesimin e prindërve, dhe sipas tyre numri i fëmijëve që kanë nevojë për logoped vetëm se po rritet. Me informimin sa më shumë, pra vim edhe tek arrim deri tek personat të cilat kanë nevojë për logoped, kështu që të na paraqiten dhe drejtohen për institucione shtetërore ose private për të kërkuar ndihmën. Sipas zbulimeve shkencore, është një përqindje më e madhe që kanë nevojë për logoped, sidomos ditë vjen numri duke i rritur, për shembull tek fëmijët me autizëm e kështu me radhë. Si pas studentve të logopedisë, deri para 4 muajsh nuk ka pasur asnjë logoped shqiptar të punësuar në spitalet shtetërore, ndërsa tani aktualisht janë të punësuar vetëm 2 logoped shqiptar në Shkup, e 10-rat e tjerë vazhdojnë të mbeten pa punë. Në për qytetet tjera ku ka shumicë shqiptare nuk ka logoped të punësuar në për institucionet shtetërore shëndetësore. Pra të gjithë shqipfolesit në Maqedoni që kanë nevojë për logoped, duhet të udhtojnë deri në spitalin shtetëror të Shkupit për të vizituar tek një i tillë.